Të duen më tepër se 40 minuta për të përshkruar rrugën prej 6 km drejt qendrës së fshatit Tërbaç. Ky fshat pjesë e bashkisë Himar, me një histori të lashtë dhe bukurinë natyrore të çmuara, në fakt vuan nga një sër problematikash. Këtu nuk është vendosur asnjëherë dorë, siç prehen banorët për syri televizion, kur problemi i madh qëndron rruga në hyrje të fshatit që të çon drejt qendrës rreth 6 km. Shumë keq. Shumë keq. Ka makinë fëmijë. Po fëmijë s'vindot. Çfarë thonë? Çfarë do thonë? Nuk vindot përse? Për s'vindot nga rruga. Edhe rrugat çfarë bën një herë njerëzit vet? 195. Deri diku aty që ishte asfalt mlodhën njerëzit nga 5 lekë edhe bën atë pjesë. Gjithashtu banorët e fshatit Tërbaç ankohen për shkëputje të vazhdueshme të energjisë elektrike, në kohë me rreshje shiu për shkak se linjat nuk janë ndryshuar që prej vitit 85. Nuk është vendor, elektricisë fshati s'ka, ka po janë nga mesapliku nga brat. Po problem shumë kemi me dritat, se ne na digjen gjitha orën 10. Edhe elektricistat çfarë dhe të bëjën, po edhe shumë rëndësi si kushtojën. Për shpërblet e cop-cop, për shtë tje që kënë qarë këndi është, e janë nga jo. Nga 300 familje, dikur sot në fshatin Tërbaç që jetojnë vetëm 50 familje, ku pjesa më e madhe janë të moshuar. Ndër faktorat kryesor janë infrastruktura e dëmtuar, mungesa zhvillimi dhe kushteve të jetesës. Shkolla e fshatit është mbyllur prej vitesh dhe fëmijët e mbetur ndjekin orët e mësimit në fshatin Vranisht, 12 km larg Tërbaçit.